Specialistët e Agjencisë Ndërkombëtare të Dopingut, WADA, do të mbrinë në Shqipëri brenda muajit nëntor për të bërë testet ndaj sportistëve shqiptarë. Konfirmimi ka ardhur nga Ministria e Sporteve, e cila ka mohuar zërat për rrezikun e pjesëmarrjes në Olimpiadë të Kuqezinjve për shkak të mungesës së këtyre testeve antidoping. Një nga kriteret që ne nuk kemi plotësuar deri tani ka qenë testimi i sportistëve. Nuk kemi kushte laboratorë dhe persona të licencuar. Sportistët janë ekzaminuar, domethënë analizat i kanë bërë në Greqi, kërkuan vendas mbështetje asistencë teknike me specialistë, ato kanë konfirmuar që shumë shpejt do të jenë në Shqipëri, ndoshta brenda muaj nëntor ose dhjetor. Alarmi erdhi disa ditë më parë nga deputeti socialist Fidel Ylli, i cili deklaroi se vada ndjehej e shqetësuar nga mosfunksionimi i Agjencisë Kombëtare të Kontrollit të Antidopingut në vendin tonë, ndërsa Shqipëria rrezikon të përjashtohej nga të gjitha aktivitetet sportive. Ndërkohë zëvendës ministri i sporteve ka për të ditur se po shqyrtohet edhe mundësia e shpërblimit për medaljet që sportistët marrin në një garë. Këto sportistë që arrin të marrin medalje në një stil dhe në stilin tjetër nuk arrin dot të shpërblehen. Dhe shumë shpejt besoj që për vitin e ardhshëm kjo ky fenomen nuk do të ndodhë, këto sportistë do të, të, të mbështeten. Rasti i fundit i takoi peshkritës Romela Begaj, e cila edhe pse u shpallë treta në botë në stilin e shtytjes, ajo nuk shpërblehet pasi duhet në dy garësh. Hezitimi i specialistëve për shpërblimin në një garë ka qenë vlerësimi maksimal i sportistëve në një stil dhe lënia pasdore e pikëve të duhura në dy garësh.